shumë interesante të Isadora Duncan me shqiptarin, pse? Sepse Isadora ishte një amerikanë, e cila zbashkoi në Paris në 1905 dhe në atë kohë konsiderohej gruaja më e bukur e deri në vitet 30, gruaja më e bukur e botës. Dhe ishte muza e regjisorëve, aktorëve, shkrimtarëve, e shumë skulptorëve, për shembull Rodeni, ishte shumë e pasionuar nga saj, se ishte shumë e bukur dhe ishte shumë e çliruar. Ajo në fakt kishte dy fëmijë dhe një ditë shërbysja e vet, duke shëtitur në Paris, ishte me karrozë me dy fëmijë dhe dy fëmijë mbytën në sen. Do të thotë karroza e shiti, fëmijët ishin brenda dhe Isadora Duncan ishte aq e dëshpëruar, ishte një aktore shumë e njohur. Ajo ishte balerinë në këngë. Kërcente në stilin grek me zbathur në skem dhe bënte dansin e saj tepër të lirë, kupton? Dhe donte të bëjë vetë, sa tha çmë duhet jeta mua, kupton, pa fëmijët e mi. Shumë e dëshpëruar dhe vllai i tij, vllai i saj, Raymond Duncan, që ishte një intelektual shumë i madh, ja, ndoshta duhet të kujtohet. Ishte, i thotë, që për motër e dashë, do të qërë një vënd që ti nuk e ke të gjuar asë një. Dhe e mene që në konfuzi, me konfuzi, a i ishe i martuar, ishte një. Salon, atëherë ishte një port. Ishte disa shtëpi dhe ishte një vend pranë zhvillimeve. Jemi, domethënë, jemi në 1913-14. Edhe në atë kohë ishte lufta greko-turke, Janina ishte në luftë. Kishte shumë muaxhirë, kupton, që vinin, iknin nga lufta. Dhe aty pa ajo fëmijë që vdisin rrugës, gra që vdisin, dhe pa këtë mizerje, këtë vuajtje të madhe njerëzore, dhe e ballafaqoi vetveten me këta njerëz që vdisin çdo ditë. Dhe Raymond Duncan, duke qenë që ishte një filantropist, që ishte një humanist i madh, nuk ishte shumë i pasur, vendosi që t'i ndihmoj këta njerëzit e Sarandës, që në atë kohë nuk quhej Saranda, por quhej Skela. Dhe ndërtoi një furë buke, pastaj i vuri gratë në punë, në që sens, bleu një avlëmën në Korfuz, e instaloi në Skel, në Sarandë, do më thëmë, dhe ato bënin qylime, dhe qylimet shiteshin në Angli. Dhe këshu Sarandë, si thuash që do quesh më vonë, filloi dhe të gëzonte një jetë tjetër. Isadora u çlirua nga jo dhimbje madhe dhe me njerë 6 muaj më vonë, u kthye në Paris dhe filloi me njëherë lojën e saj si një balerin e jashtëzakonshme që ishte. Saranda shpëtoi Isadorën. Po, kjo është vërtet. Ndërkohë që edhe Isadora i dha shumë Sarandës. Ndërkohë që këtu jemi tek Luvri. Po, këtu jemi në Luvër dhe ky fragment këtu, kjo pjesë e Luvrit, janë aty bën restaurime. Ja, aty është restauruar nga motra tonë, për që mund që ka qëndruar një tre muaj këtu. Një pres autoritare dhe ka arkur motra tonë, për që dhe restauruar. Bajmë më pa. Edhe jam takuar me atë restauratorin, ka qenë dindita një galerisë arteve që kishtë ardhur këtu edhe të mëson të sesi restauruan pikturat e mdhaje, po aty restauroshin vepër të mdhaje, këtonë të piktove francezë, amerikanë. Aty sallën motra tonë, shumë histori shqiptare në Paris. Kudo që vemi nga histori tonën, sa i Luanit që i të regon, dhe kjo është e rëndësishme.